Ndryshe. Ja kur rikthyem dashur, jeni duke dëgjuar emisionin Ndryshe në Top Albania Radio, the best station, the best nation. Ndjeni atmosferën, Andi është shumë në humor, Andi është tepër në humor madje. Patjetër, të lutem. Dhe tani ne vërtet e kemi bërë boss, po Andi ka ndryshuar, ka një çerë tjetër. Dhe kuptohet pse. Emisioni Ndryshe, nga emisioni Ndryshe pra. Sepse çdo gjë është ndryshe këtu. Jemi gati të përthejmë këto letrat. Copza letrat që vijnë këtu në emision. Ka raste, a do, kur thjesht nuk e zbërthejmë fare, po i ulim direkt. Nga në rast sikleti, themi, dhe thjesht e ulim. Okej. Mirë, le të sillim disa informacione interesante nga atmosfera e festave të vitit të ri. Patjetër. Bravo. Le të vinë. Njerëz të ndryshëm, karaktere të ndryshëm dhe profesione të ndryshme, djem dhe vajza në studio. Pa. Po, i dashur. Atmosferën. Atmosferën e festave të fundvitit e shohin ndryshe. E shojë ndryshe, si ne. Ashtu si ç'është dhe emisioni ynë tek e fundit, apo jo Angela? Po, patjetër. Çfarë dua të them? Pa kuriozitet. Çfarë do të thuash? Çfarë do të thuash ti? Pra ti çfarë do të thuash? Ku do të dalësh? Mos na lek kshu, mos na lek kshu. Tani. Ajo që dua të them sipas atyre kërkimeve që bëra në rrjet, pra në Google. Po që ke bërë në rrjet. Është se profesionet e ndryshme pemën e vitit të ri e zbukurojnë sipas stilit të tyre të frymzuar nga profesioni tyre. Ja. Për shembull, një kputçar përveç gjërave bazike që kërkon një pemë, var në pemë kputç dhe lisë kputçësh për shemb. Po. Ja. Imagjino ç'a mund varë një kirurg. Një hidraulik var çelësa papagall, për shembull, gjeton lodër, ëh. Patjetër. Një traktorist var traktor përveç një elektricist dihet tashmë. Por më interesantja dhe më e veçanta që më bëri përshtypje ishte pema e një çifti hungarez me zanat pornostar. Pornostar, çka kanë varur? Varur njëri tjetrin? Ajo i vari burrit, burri i vari atë. Çfarë mund të varë apo si? Më mirë më fal, po çfarë mund varja i zotria që ka qenë me mira synë të lloj që në Shqipëri në pemën e vitit të ri. A mund të më shpjegosh pak me këtë teorinë? Po një ginekolog, çfarë vari dashur Radi? Çfarë var doresat e operacionit? Po ka mundsi frym kështu si tu mbata. Po ti më jaje. Po ti gjej çfarë var? Doresat pra. Etmëshme. Ka shumë njerëz që e bën pemën me doreza. O, më duket se ka ardhur gjë e ftuar ajo në sotme. Më raft një pikë. Një prerje egjiptiane, o mall si që ka bër. Ju ndunk do ta shikoni dot në radio, por ajo është bër në mënyrë. Mirë, do ta shohim pak më vonë në radio sepse do të kemi edhe lidhje Skype në radio. Bëhet lidhje Skype në radio? Zbohet. Tani ti ke më shumë vite në radio. Tani mendoj se ka ardhur momenti. Ka ardhur momenti Anci? Jemi po nëse doni ju. Apo ta lexoj. Ka ardhur apo s'ka ardhur, nëse s'ka në momentin. Ti divini. Jo, ta lexoj diçka që ka bërë me Babagjyshin, a shpejt e shpejt më rrafsh. Edhe një herë kuriozitet. Pra president. Po presi. Një tjetër info nga festat e fundvitit. Dhe do t'rregojmë diçka rreth Babagjyshit të kësaj feste. Ah, të kësaj feste, se ka edhe Babagjysh festave tjera. Interesant. Siç e dini, njerëz të mirë, patjetër, në Finlandën e Largët ndodhet shtëpia e Babagjyshëve, të cilëve për çdo vit u ndahet puna nga Babagjyshi i madh. Ka një babagjysh të madh. Ka një babagjysh të madh. Këta që na vinë këtu janë ronxhë bonxhë, pra nuk janë ai madhi. Janë këta biskota. Pra. Po. Edhe u ndahet puna pra nga ky babagjysh i madh. Gjithë babagjyshëve të tjerë u ndahet nga rama i babagjyshëve, le të themi. Dhe ky i ndan dhe punën, pra në cilin shtet babagjysh duhet shkoj? Aha, çka rama, çka Soros i babagjyshëve. Okej. Çega George Soros si babagjysh. Ëh. Dhe ne sot do flasim për babagjyshin që është ngarkuar të mbulojë Shqipërinë. Jo, i mirë nënës. Më në fund. I mirë nënës. Has çfarë? Për disa vitesh ai është monitoruar nga qendra, nga spaku, ëh, nga qendra lart. Dhe është parë se edhe pse ka biletë direkte pra për në Shqipëri, do të marrë vizë. Si pranë. Do të marrë vizë. Jo, do të paguaj dogan për slitën. Do të fusi, do t'ja bi lekë te dogana, do t'ja bi kafe. Thot ai, kam si dhuratë, më jam babagjyshi. O zotri, lutem, kafe do ndri. Shiko, ma di ka thënë njëri kur ka hyrë dogani, thon prapa rruj ti ka thënë. S'ka rëndsi. Prapa rruj. Imagjino, dhe berbera në dogan. Të heqin mjekrën, të lërojnë nënën. Të rrujnë nga gjitha krahët.
Imagjino, a do të shkosh në dogan dhe të thotë ej, vllai, prapa rryti, jam dhe poshtë o gjigant se kemi marr lazer. Ti heqim komplet me lazer. Edhe këto sa fiksor këto. Na, shumë. Për disa vite që është monitoruar nga qendra, pasi është tan pak më lart. Atje do shpart se edhe pse ka bilet direkte për Shqipëri, çdo herë që nisi të bën një ndalesë në Amsterdam. Ah, në Amsterdam. Dhe për çdo herë ai futet në këto ambientet, si quhen këto? Red Light District. District, bravo. Aha. Që të japi dhurata kalamaj. Edhe thotë natë ke qenë gjatë një dhurë. Rritë orë dhe nisët për në Shqipëri. Po. Jare. Rrinë aty, e? Rrinë, kalon mirë. Bëmë bëmirësi aty. Pas më zhvullua këtë loj itinerari nga qëndra, i u pyet në Skype se pse kjo ndalesë që bën ky Joni. Po pse? Përgjigjesh e thjesht, se nga këtu, ku më ka rënd punoj, thotë ky, gjithmonë jam kthyer duar bosh. Shqipëria është shumë rëndë. Nasmar. Et mërë, shikoj, ka shumë gabim. Ai nuk ka shkuar tek lidhjet e dhura. Ky që nga një babagjysh koti. Më fal Anxhi, manjak. Se këtu jo vetëm lulzon, këtu është Amsterdami dhe Vienna. Shikoj, ne kemi dy pemë në studio. Imagjino. Këtu Amsterdami dhe Vienna është babagjyshi s'ka shkuar tek adresat e dhura. Është babagjysh koti. Po ti shkon në qendër masazhesh, tu në Shqipëri do ishte po, masazhesh. Në të dakt përballë ky lloj babagjyshi Anxhela? Në manë qënë të masases. Po, dhe të qëtë një masas. Adi ka i gjë, Adi, babagjyshi, nga që edhe lodhë të burë. Ka nevoj që të vit jeti i qëtëndosë. Ka nevoj të jeti i qëtëndosë. Kur mjekërë në babagjyshi. Pastaj këtu të lejnë ruhet qeth of life. Këtu vjen me u dhonë dorata njerëzve. Ikën me borxhe, ikën me kredi. Të vjedhin kutin. Këtu babagjyshi thotë erdha për të sjellë dhurata, por pse dim se kam dalë 500,000 € kredi. Mirë, thotë që babagjyshi që mbulon Shqiprin paguhet më shumë nga të gjithë babagjyshët e tjerë. Është vend ka vështirësi punë. Vëlloj vendit baba. Plus që i le dhurata, po si gjejnë më ato që i kalon. Nëse ka Mirë, faleminderit për ato që sollën këto informacione, janë letra interesante. Shumë interesante. Tani është momenti për çfarë, Visjan? Tani është momenti për telefonatën. Si fillim? Për telefonatën, kurth. Pas reklamave, jo tani. Po tani është momenti. Qëndroni me ne, sepse Angela nxjerr kobrën e saj që ka fshehur te xhapi. Te xhepi mbrapmë. Edhe një telefonat sapo të ra. Unë i thash, nxjerr kobrën, kjo nxjorri Drakulën. Mirë, nxjerr Drakulën sot, pra. Do të kthehemi pas pak publicitet. Yes.